ishte një ngjarje që tronditi mbar Kosovën, por jo vetëm. Po flasim për ngjarjen e Liridona Ademajt, ku kanë kaluar më shumë se 9 muaj nga vrasja e saj. Por as pas kaq kohësh nuk ka akt akuzë ndaj ish bashkëshortit Naim Murselit dhe ty të dyshuarve të tjerë, Granit Plava dhe Kushtrim Kokalla. Rasti është ende duke u hetuar nga organi i akuzës. Kështu bëri të ditur zëdhënësja e prokurorisë themelore të Prishtinës, Laureta Ulaj. Lidhur me pyetjet e juaja, ju njoftojmë se rasti në fjalë ndodhet ende në hetime. Për këtë shkak nuk mund të ndajmë me ju informata të tjera deri në një fazë tjetër, deklaroi ajo. Ngjarja pati tronditur opinionin në Kosovë, por edhe më gjerë. Rasti tragjik ndodhi në nëntor të vitit të kaluar. 30 vjeçari u vra derisa ishte në veturë me tani ish bashkëshortin e saj Naim Murseli. Ky i fundit rezultoi se ishte përfshirë në vrasjen e saj. Naimi kishte ngritur kurrë duke paguar njerëz për ta vrarë atë. Liridona Ademaj la pas dy fëmijë. Vrasja e saj nxiti reagime të mëdha, por që nga ajo kohë të dyshuarit përmbahen në paraburgim në burgun e sigurisë së lartë në Gërdotë.